Jemi sërish së bashku në orën 20 në televizionin kombëtar Klan News. Mirë se ne u bashkuat në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Teksa si çdo mbrëmje tjetër, kjo është hapësira e intervistave të ditës për të diskutuar ngjarjet më të rëndësishme. Komisioneri për zgjerimin Oliver Varhej ka deklaruar se nuk duhet të vonohet çelja e kapitujve të parë për Shqipërinë, të cilët janë të bllokuar aktualisht si pasojë e vetos së Greqisë, sepse vendi ynë i ka përmbushur të gjitha kushtet e kërkuara sa u takon çeljes së kapitujve. Ndërkohë nga ana tjetër kemi edhe zhvillime që kanë të bëjnë me atë që ka ndodhur sot në Bruksel mes Kosovës dhe Serbisë, pa rezultat takimi midis Petar Petković dhe Besnik Bislimit si përfaqësues i Kosovës. Ndërkohë në fund do të flasim edhe për rizgjedhjen ose rizgjodhi veten Vladimir Putin si president i Rusisë. Në komunikimin e drejtë për drejtë që në vazhdim kam me Sinta Ndaj me zotin Sokol Gjoka, diplomat ish ambasadori i Shqipërisë në Rusi. Zotë Gjoka, mirëmbrëma, kënaqësi që po flasim së bashku. Me mbrëma, kënaqësi dhe për mua. Për të i fakti që kemi të bëjmë me komisionerin për zgjerimin, një eksponent i rëndësishëm në Bashkimin Evropian. Sa peshë ose sa vlerë mund të ketë fjala e tij dhe thirrja që Shqipërisë nuk duhet t'i vonohet integrimi sa i takon çeljes së kapitujve të parë për shkak se vendi ynë i ka përmbushur kushtet që duhen prapë për këtë hap, jo kushtet në tërësi, por kushtet që duhen për të hapur kapitujt e parë për integrimin. Në fakt, Komisioni Evropian ka deklaruar më së njëherë se Shqipëria është gati për të filluar hapin e kapitujve, ndërkohë që ushtrimi paraprak i skanimin për hapin e kapitujve ka kohë që është bërë dhe Shqipëria është përfaqësuar me dinjitet në këtë lloj ushtrimi. Kështu që Shqipëria në ecurinë e saj, në progresin drejt antarësimit në Bashkimit Evropian i ka përmbushur kushtet në fjalë dhe Komisioni Evropian, që është qeveria e Bashkimit Evropian, ajo tashmë ka vlerësuar pozitivisht Shqipërinë, që është e gatshme për të hapur kapitujt e parë. Por, si që thate dhe ju, në prezentimin tuaj, Greqia është bërë pengesë për momentin për këtë çështje dhe duke transferuar problemet e brendshme, ta themi probleme dyparqe midis dy vendeve tona në Komisionin Evropian, duke vendosur veton që këto kapituj të mos hapen ende. Megjithatë, pritet me shumë interes në një vendimarrje të shpejtë nga Këshilli Evropian për vendosur nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian për të vendosur për hapjen e kapitujve. Është natyrisht kjo nuk do të thotë antarësim, hapja e kapitujve. Hapja e kapitujve do të thotë standardizim i proceseve zhvillimore në Shqipëri në përputhje me ato të Bashkimit Evropian dhe natyrisht ecje përpara të Shqipërisë drejt rrugtimit të saj të antarësimit të Bashkimit Evropian. Mendoj se Shqipëria është gati dhe mendoj që vlerësimi i komisionerit për zgjerim ka qenë i saktë. Zotë Gjoka, sa herë që vendet të Ballkanit perëndimor kanë qenë gati për të bërë hapin e rrallës në procesin e integrimit, gjithmonë ka dalë një vend, kryesisht fqinj, që ka vendosur veton e tyre pra për çështje, si në rastin e Maqedonisë së Veriut nga ana e Bullgarisë apo edhe të Shqipërisë nga Greqia. Mendoni që rasti Beleri është një rast që ata vërtet e kanë marrë seriozisht apo edhe po të mos ishte Beleri, Greqia do gjente diçka tjetër dhe qëllimi kryesor është vetoja, pa marrë parasysh se me çfarë mjeti mund ta realizonte një veprim të tillë? Për t'ju referuar historisë procesit të ndërsimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, ne kemi dhe raste tjera, ku jemi ballafaquar edhe me veton greke, edhe më përpara, por tashmë ata e kanë përdorur këto veto për rastin Beleri dhe kjo është e kuptueshme dhe e lexueshme, që për mendimin tim nuk është përqasja e duhur që Greqia bën ndaj një vendi aspirant për në Bashkimin Evropian, për faktin sepse problemet dyparqe nuk kanë pse të transferohen në problemet e veçanërisht të zgjerimit të Bashkimit Evropian dhe të integrimit të vendeve aspirante drejt familjes përbashkët evropiane. Dihet që Shqipëria e ka bërë prezent qëndrimin e saj për këtë çështje, që i takon sistemi gjyqësor për të reaguar ndaj rastit Beleri, por nuk ka pse çështjet e brendshme të hidhen në tryezën e Bashkimit Evropian. Madje një pjesë e vendeve të Bashkimit Evropian ka reaguar kundër qëndrimit të Greqisë, ku kemi parasysh Gjermaninë, por edhe disa vende tjera, si dhe nga ana tjetër ka dhe një rezolutë të Parlamentit Evropian, i cili dënon ose më mirë kundërshton
çdo lloj përqasje në problemet e Bashkimit Evropian nga interesa të karakterit dypalësh. Kështu që mendoj që kjo problematik e stisur duhet të i kaluar dhe Greqia duhet të i që dorë nga këto lloj qëndrime që sepse nuk janë asë në dignitetin e saj, por nuk i shërbejnë dhe procesit të zgjerimit Bashkimit Evropian. Dhe për te këtyre përpjekjeve që thoni ju, zoti Gjoka, ka patur edhe sot nga ministrat e jashtëm të Austrisë, Hungarisë, Slovenisë, Danimarkës dhe shteteve Baltike, të cilët propozojnë vendosjen e vitit 2030 për anëtar të rinë Bashkimin Evropian dhe kanë kërkuar që vende si Greqia dhe Bullgaria së fundmi të mos i bllokojnë vendet kandidate kur i kanë plotësuar, po themi, kriteret për integrimin. Mendoni se përballë të gjithë këtij presioni Greqia mund të rezistojë, duke marrë parasysh faktin se edhe një vend i vetëm mund të vendos veton, apo interesa ekonomike, politike dhe sociale ndaj këtyre vendeve që kanë ushtruar ndaj sa një lloj presioni për të mos e bllokuar Shqipërinë mund të ndikojë që të bëjë një hapas në lidhje me këtë çështje? Unë nuk do të dëshiroje që ta shikoja Greqinë ende në këtë lloj pozicionesh, sepse Greqia është shprehur disa herë për proceset e zgjerimit të Bashkimit Evropian dhe është dëshmuar edhe si lider në këto lloj procese, veçanërisht për rajonin e Ballkanit Perëndimor, ku ka deklaruar se është e interesuar që zgjerimi të ndodhë me të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor dhe veçanërisht edhe me Shqipërinë, dhe do të gjykoje që Greqia të bënte një hap pas në këtë drejtim, duke pritur që çështja e Belerit të zgjidhet në rrugë gjyqësore dhe pastaj ajo të marrë rrjedhën e saj, ashtu siç është tashmë edhe deklaruar nga ana e tyre. Dim që Greqia ka shprehur mbas vendimit të gjykatës posaçme për rastin Beleri që çështja Beleri do të apelohet dhe ajo po pret apelimin në një gjykatë më superiore se gjykata e posaçme, në mënyrë që të ndiqet rruga gjyqësore për zgjidhjen e kësaj çështje. Duke qenë se statusin e vendit kandidat e kemi marrë në vitin 2014 dhe hapja simbolike e negociatave ndodhi në korrik 2022 së bashku me Maqedoninë e Veriut, është një datë me bazament viti 2030 për integrimin e këtyre vendeve, pra diçka e cila mund të realizohet, zoti Gjoka, apo kemi të bëjmë me një premtim që siç ndodh shpesh herë në rastin e burokracive evropiane, jo gjithmonë kanë dalë premtime të realizuara dhe e bëra parantezën e statusit kandidat për të thënë që ne janë ndeshur 8 vjet nga statusi deri tek hapja negociatave dhe nga hapja negociatave deri tek integrimi, a mund të kryhet diçka e tillë për 6-7 vjet? Mendoj që mundet, sepse veçanërisht situata në kontinentin ton kërkon një përqasje më të studiuar, më strategjike ndaj vendeve të Ballkanit Perëndimor për të mos e lënë këtë rajon që të rrshkas ose të pozicionohet në skakjera të ndryshme të geopolitikës ndërkombëtare, duke pas parasysh këtu zhvillimet e fundit, ta themi këto vitet e fundit në kontinentin ton, ku çështja e paqes dhe sigurisë është më së kërcënuar dhe ku proceset zhvillimore janë të domosdoshme për të mos pasur deduksione në të gjitha këto drejtime. Kështu që mendoj, referuar dhe historikut të zgjerimit të Bashkimit Evropian, veçanërisht të vitit 2004, kur 10 vende të Evropës lindore u bën pjesë e Bashkimit Evropian për shkak të një përqasje sa standardive ashtu dhe geopolitike, mendoj që kjo mund të ndodhë edhe me vendet e Ballkanit Perëndimor dhe periudha 2030 është e kapshme nëse do të ecet me interesin e duhur dhe me përqasjen dhe me angazhimin e duhur si nga vendet aspirante ashtu dhe nga Brukseli. Zoti Gjoka, referuar karrierës suaj të gjatë në diplomaci, ju jeni pro antarësimit në blok të gjitha vendeve, pra vendoset vitit 2030 dhe pavarësisht i plotësojnë apo jo reformat në vitin 2030 bëhet një farë lëshimi, apo jeni me mendime për shkakun siç ka diplomacia e Malit të Zi që thotë ne mund të jemi gati që në vitin 2028 dhe nuk kemi pse humbim 2 vjet për shkak të vendeve që nuk i kanë plotësuar akoma reformat që duhen për të qenë pjesë e familjes evropiane? Si pas politikave të Brukselit, është e kuptueshme që çdo vend varet në procesin e tij të antarësimit nga performanca e tij. Pra varet nga ecuria individuale të çdo vendi. Pra nuk ka zgjedhurat.
Jo, s'ka dhurat, edhe mirë është mos ketë dhurat, por me gjitha të duhet ketë një përqasje realiste bazuar në zhvillimet aktuale, në zhvillimet geopolitike në për të cilat kalon në kontinenti ynë. Kështu që një ruajtje një balance midis standardeve dhe përqasjes geopolitike është e domosdoshme. Dua të flas për një çështje tjetër sot dëgjoga që ka të bëjë me takimin e nivelit të lartë midis kryenegociatorësh në Bruksel, midis Kosovës dhe Serbisë. Besnik Bislimi dhe Petar Petković nuk kanë dakord për marrëveshjet e arritura, dhe gjithashtu as për çështjen e denarit, teksa bëhet një vit pra nga marrëveshja e Ohrit, atëherë kur palët u zotuan ta zbatonin e që një vit më pas nuk ka asnjë centimetër, po themi, përpjekje drejt normalizimit të marrëdhënieve referuar edhe kësaj marrëveshjeje. Ishte surpriza po jo ndonjë gjë e re fakti që ka tensione mes vendeve dhe që nuk bien dakord me njëra tjetrën? Për mendimin tim nuk mund ta konsideroj si surprizë, sepse kjo konkluzion i takimit sotëm edhe ishte i pritshëm, duke pas parasysh ecurinë e procesit të negociatave midis Kosovës dhe Serbisë, dhe aq më tepër para shtresës që ka bërë kohët e fundit edhe Bashkimi Evropian, lidhur edhe me çështjen e dinarit, kur kemi parasysh këtu që takimi i parë nuk u realizua dhe tashi erdhëm në një takim të dytë të thirrur nga Brukseli dhe që përsëri nuk arriti në konkluzione. Gjatë kësaj periudhe ne kemi pasur dhe interesimin e vazhdueshëm dhe një interesim të nxitur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mënyrë që të jepë një zgjidhje si çështjes marrëveshjes së Ohrit, që është shumë e rëndësishme, implementimin të saj dhe protokollit zbatues, por lidhur kjo edhe me problematikën së fundi me çështjen e dinarit. Dhe këtu po prap kemi pas një lloj ngërçi, një lloj ngecje të procesit, për sa i përket çështjes së marrëveshjes së Ohrit është pala sërbe, ajo që ka kondicionuar realizimin e kësaj marrëveshje në praktikë, me pika të veçanta, ndërkohë që Kosova është prerë e gatshme dhe ka deklaruar dakordsinë për në shkrimin e kësaj marrëveshje. Kur bëhet fjalë për çështjen e dinarit, Kosova është munduar që ta anashkaloj këtë çështje dhe ta zbatoj vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës. Ndërkohë që dihet që ky është një procesi i zbatueshmërisë së transakcioneve nëpërmjet monedhës së euros, pra largimit të dinarit nga fusha e qarkullimit, veçanërisht nëpërmjet parave në dorë, siç e quajmë ne, por nga ana tjetër kjo duke pas parasysh që prek gjerësisht komunitetin serb në Kosovë, duhet parë me racionalizëm dhe duhet një farë kohë në mënyrë që procesi të realizohet pa dëme edhe për komunitetin serb në Kosovë. Dihet që vendet, qoftë edhe vendet e mëdha, kur janë futur në sistemin e eurozonës, kanë parasysh këtu Italia ose Franca, kanë dash një periudhë të gjatë kohë, rreth një vit ose edhe më shumë se një vit, në mënyrë që të përqasin politikat e tyre të ambientimit me sistemin e euros. Kështu që dhe kjo kërkon një lloj studimi dhe kërkon edhe një lloj realizimi në një kohë të caktuar për të mos pasur pasoja kolaterale. Ndërkohë që ky veprim mendoj është e domosdoshme, të realizohet në bashkëpunim të ngushtë dhe në koordinim me faktorin ndërkombëtar. E qartë. Do të gjoka, për Serbinë nuk është një surprizë të thuash që i ka refuzuar kërkesat e perëndimit, sepse kjo ka ndodhur shpesh për shkak edhe të ndikimit që Rusia ka në Beograd, por për Prishtinën zyrtare, çfarë pasojash do të kenë shpërfillja e kërkesave të bëra nga aleatët strategjik, siç e tha edhe Escobar në takimin e fundit ku për 2 orë nuk kishte arritur ta binte Kurtin për çështjen e dinarit e që më pas për diçka të tillë u shfaqi zhgënjur zyrtari i lartë amerikan gjatë vizitës në Prishtinë? Kosova mendoj se duhet të jetë mirë koordinuar dhe duhet bashkëpunoj ngusht me faktorin ndërkombëtar, veçanërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por dhe me Bashkimin Evropian, duke pas parasysh që pavarësia e Kosovës ka qenë dhe mbetet një investim kryesor i këtij faktori të rëndësishëm
strategjik për Kosovën, pra faktorit ndërkombëtar. Kështu që në këto kushte është me shumë rëndësi që Kosova të jetë ai aktor i rëndësishëm në procesin e negociatave midis saj dhe Serbisë të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian në mënyrë që të realizoj synimet e saj, interesat e saj strategjike, kombëtare dhe shtetërore gjithashtu, dhe nga ana tjetër të mos marë përgjegjësi për problematikat që mund të kaloj shumë mirë vetë, në bashkëpunim natyrisht me faktorin ndërkombëtar, duke i bërë të ditur opinionit ndërkombëtar se kush është problemi në këtë mes, që në rastin konkret duhet jetë Serbia. Kështu që Kosova me një politikë më të zgjuar duhet të jetë më angazhuar në këtë drejtim dhe të tregohet aktori kryesor që ndihmon në procesin e zgjidhjes e problematikës përfundimtare midis dy vendeve për të ecur drejt njohjes ndërkombëtare dhe vendit të saj të merituar në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Zotë Gjoka, a ka qenë Bashkimi Evropian, flas këtu sepse ai është që ka vendosur masa ndaj Prishtinës zyrtare i drejt në raport me të dyja vende, duke marrë parasysh se ka masa ndëshkuese ndaj Kosovës, por nuk ka asnjë mas të marrë ndaj Serbisë, pavarësisht një sulmi që ndolli nga forcat paramilitare të saj më 24 shtator në të vitit kaluar në banjës të Zveçanit ku një rreshter i policisë Kosovës u vra e dy të tjerë u plagosën. Mendoj se Bashkimi Evropian nuk ka qenë i balancuar, i drejt, i barazuar, i barazuar, i barazuar, i barazuar, ndaj të dy vendeve, edhe këtu kam përshtypjen ka ushtruar më shumë presion ndaj Kosovës, duke pas parasysh që një vend më i vogël dhe një vend i cili kërkon se thosh të drejtën e saj për një njohje ndërkombëtare, pra është më interesuar në këtë drejtim, i ka vënë në një çik në një pozicion të vështirë, duke vendosur edhe në politika sankcionuese, ndërkohë që mendoj që problematika këtu është në drejt Serbisë, sepse Serbia dihen qëndrimet e saj në raport me zhvillimin ndërkombëtare, dihen qëndrimet e saj në raport me Kosovën, dihen qëndrimet e saj edhe në raport me marrëveshjen e Orit, ku shpreh fillimisht për dakordsinë për ta realizuar këtë marrëveshje dhe pastaj filloi të qëmtoj pika të veçanta sipas interesave të saj politike përkundrejt qëndrimeve të Bashkimit Evropian, dhe kështu që Brukseli, aq më tepër për zhvillimet në banjës, ku aty problematika është më së hapur, më së e njohur dhe situata e krijuar duke deformuar situatën dhe klimën e sigurisë në Kosovë, por edhe në marrëdhëniet midis të dy vendeve, dihet që Serbia ishte problemi dhe për të cilën personat përgjegjës duhet mbanin përgjegjësi, gjë që nuk ka ndodhur ende. Kështu që në këto kushte, Serbia duhet marri atë që i takon, të marri një ndëshkim përsa i përket qëndrimit të Bashkimit Evropian, por edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, në mënyrë që baras adresimit jetë sa më i drejtë, dhe mos ketë një vend të viktimizuar dhe një vend që përfiton. Zotë Gjoka, nga rajoni duhet të hapemi pak me bisedën për të folur për atë që është duke ndodhur në botë, kryesisht në Rusi. Ju keni qenë atje ambasador dhe sigurisht mund të na flisni me një këndvështrim më të qartë dhe më të drejtë për drejtë rreth këtyre zhvillimeve. Nuk ishte surprizë fakti që Vladimir Putin është zgjedhur sërish për një mandat tjetër si president, por ndoshta surprizë ishte akoma edhe më tepër agresioni në deklaratat që ka ndaj vendeve të perëndimit, duke deklaruar se do të përballen me forcën e Rusisë nëse do të dërgojnë trupa ushtarak në Ukrainë. Fillimisht këto deklarata brenda të cilave shpeshherë ka patur edhe diçka të nënvizuar për armët bërthamore, janë thjesht një kërcënim apo Putin është në një lojë ku nuk ka çfarë humb më dhe mund të hedhë të gjitha në fush? Tash zgjedhja e zotit Putin në krye të Kremlinit nuk ishte diçka e papritur, ishte plotësisht e pritur. Natyrisht shifrat treguan sikur kishte një lloj mbështetje më masive se çka pas më përpara në zgjedhjet e mëparshme, por duke pas parasysh kushtet në për cilat kalon shoqëria
ruse, to shifrat po prap janë të lexueshme, për mendimin tim, sepse zgjedhjet u zhvilluan pothuajse pa ndonjë rival, ku edhe rivali më i afërt, ta themi, i Partisë Komuniste, që pretendon të postin e presidentit të mori 4% të votave, ndërkohë që kjo forcë politike në Federatën Ruse ka mbi, ose afërsisht 15% të votave në zgjedhjet e përgjithshme, dhe duket një çik absurd kjo lloj për llogaritje dhe ky lloj rezultati, por është e kuptueshme që në një shoqëri të mbyllur ku mungojnë instrumenta demokratik, ku mungon zëri opozitës, ku mungon fryma e komunikimit me elektoratin, ku çdo gjë monitorohet, censurohet dhe madje edhe ndëshkohet, ishte e pritshme që rezultati i zotit Putin të ishte në këto nivele dhe natyrisht të vazhdoj mandatin e tij edhe për 6 vitet e ardhshme. E qartë. Ndërsa, për sa i përket akuzave që ai ka adresuar ndaj vendeve të perëndimit, edhe në adresimin e parë të tij mbas zgjedhjes si president, edhe këto janë të pritshme, sepse një vend i me një reputacion të ulur në arenën ndërkombëtare, një vend i përfshirë tashmë në luftë, një vend antar i përhershëm i Këshillit të Sigurimit, që presupozohet që të shërbej paqes dhe sigurisë ndërkombëtare, bëhet agresor ndaj një vendi tjetër, edhe ndaj një vendi fqinj, edhe ndaj një vendi ku ka qenë pjesë e të njëjtës strukturë shtetërore, dëshmon se është në gjendje të vështirë dhe që kërkon të ushtrojë presion aq sa mundet ndaj faktorit ndërkombëtar, ndaj gjithë këtij procesi që i është kundërvend Federatës Ruse për zhvillimet e fundit dhe luftën që po ushtron në Ukrainë. Zotë Gjoka, pavarësisht se Ministria Jashtme e Francës u e sqaroi çështjen e deklaratës Macron që deklaroi se duhet të çojmë trupa në Ukrainë, ministria tha diçka e tillë është bërë jo për të luftuar, por për të ndihmuar në rindërtimin e Ukrainës. Një deklaratë e tillë ka nxitur dhe ka ngjallur aq shumë reagime sa nuk kanë pushuar faktorët, reagojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, reagoi me urgjencë kancelari gjerman Olaf Scholz dhe më pas edhe deklarata që tha të bëra nga Vladimir Putin, ku ai ka kërcënuar mandje edhe me armë bërthamore nëse diçka e tillë do të shkonte sipas asaj që ka propozuar në fillim Macron. Si e cilësoni këtë deklaratë të presidentit të Francës, të nxituar, përpjekje për të marrë, po themi, rolin e drejtuesit të Bashkimit Evropian në këtë luftën e heshtur që duket se ka nisur që kur u largua Angela Merkel dhe erdhi Olaf Scholz në krye të Gjermanisë? Fakti që deklarata e president Macron ngjalli një reagim të tillë, ta themi mbarë ndërkombëtar dhe ndërmjet aleatëve, tregon që ishte një deklarat mbase disi e nxituar, dhe nuk ishte momenti që të hidhej në tryez një version i tillë për dërgimin e trupave, qoftë aleancës, qoftë edhe të një vendi antar të aleancës në Ukrainë për të luftuar kundër Federatës Ruse, duke pas parasysh që Rusia është një vend me arsenale bërthamore dhe një vend kërcënues i paqes dhe i sigurisë ndërkombëtare. Kështu që çdo veprim ndaj Rusisë duhet të jetë i mirë menduar, duhet të jetë i matur për të mos kaluar në pozicione të tjera të përshkallëzimit të situatave të tilla, sepse janë të rrezikshme. Një përplasje bërthamore natyrisht do të ishte me pasoja të mëdha për gjithë njerëzimin, por unë mendoj se situata nuk do të shkojë deri në një gjendje të tillë, basi instrumentat ende ekzistojnë për zgjidhjen në tryezën e bisedimeve edhe të situatës në Ukrainë, por natyrisht duke pasur parasysh që Ukraina duhet të zotrojë të gjithë territoret e saj, duhet të ketë pjesë të gjithë kompaksisë së saj territoriale në bazë të kufive të vitit 91, dhe të gjithë ata që kanë ndërmarrë luftën në Ukrainë duhet të mbajnë përgjegjësi, sepse kjo luftë ka pasur viktima të pafundme dhe dëme të mëdha materiale, psikologjike, njerëzore, që janë tashmë të dëshmuara dhe për çka
presidenti Putin ka dhe një akus mbi vete nga gjykata ndërkombëtare penale. Dhe duhet ta mbyll me një deklaratë të presidentit të Këshillit të Evropës, European, pra Charles Michel, i cili ka deklaruar se në qoftë se Evropa do që të ketë paqe, atëherë duhet të kalojë në një ekonomi lufte, duke e shoqëruar këtë deklaratë të tij me një lloj akuze, nëse mund të themi, ndaj vendeve që prej vitesh pra nuk kanë patur financimin e duhur në infrastrukturën ushtarake. Dhe këtu mund të nënkuptohet fakti që kanë marrë një lloj garancie që ne jemi pjesë e NATO-s, paguajmë atë kontribut që kemi aty dhe nuk kërse interesohemi shumë për po themi financimin tek ushtria e çdo vendi. Ju si e cilësoni këtë deklaratë? Qëndron zoti Gjoka? Mendoj se një deklaratë e tillë është në kohën e duhur, në vendin e duhur, në kushtet e duhura, sepse është e vërtet që për të luftuar për paqen duhet të përgatitesh për luftë. Dhe për pos një situate e cila nga ky front ndërkombëtar që kundërvihet agresionit dhe politikës agresive ruse kundër Ukrainës, nëse nuk do të kemi veprime konkrete, atëherë Federata Ruse dhe gjithë ata që kanë iniciuar një luftë të tillë duhet merrnin krah. Kështu që këto lloj optimizmash të Kremlinit dhe këto lloj interesash ekspansioniste të Federatës Ruse duhet ndërprer dhe këto ndërpriten vetëm me veprime konkrete, ashtu siç deklaroi dhe presidenti i Këshillit Evropian. Zotë Gjoka, faleminderit që ndatë mendimet tuaja me ne në këto minuta. Faleminderit për ftesën. Ishim në këtë komunikim të drejtë për drejtë me ish ambasadorin Sokol Gjoka, me të cilin kemi diskutuar një çështje integrimi, sigurie, Kosove, çështje të vetos me Greqisë, zhvillime që kanë të bëjnë pra pikërisht në këto ujëra. Ndryshojmë temën e informacioneve tona dhe ndalemi tek të tjera zhvillime.